Se deci pe cu care să spună, e min ușcrui, în complex în rindul timidul de știu, cu care ne combinim me 128 vanesa individuale, si që shikoni nga inspektimi juaj i fundit, una ka ecur me ritme shumë të shpejta, dhe kemi dhe 100 vaneset kolektive, pra apartamente. Tu jemi shumë afër mbarimit, pra tu është çështje deri në fund të këtij viti do të jenë 50 nga këto vanesa të dorëzuara me qerca në dorë dhe brenda fateve të kontratës do të dorëzohet e gjithë zonë. Super. Kemi të njësa e vë të një dytët dhe freket që kjo do jetë një nga zonat më të bukura të ndërtimit. Kryetari ka filluar dhe procedurën e për zgjedhjes të familjeve prioritare në bazë të ligjit. Këtë dhe të banojnë këtu. Kombinimi i punës shumë të kujdesme me infrastrukturën edhe gjithë arkitektura e si që referuat ju tamam në pak resort e gjithë kompleksit dhe ndërtimi këtu. Do ta bëj shëmbull edhe ikon për ndërtimit në fakt të zonë. Ne jemi në fazën e punimeve të përfituese të rritur të turistëve dhe kanë edhe fatin që të të integrojnë të pjesë e shumëzimit në vetëpishme si pas në qësë të rritur për vetë së tjerëve. Dallave kushtëve. Besoj për një javë apo të lodhën sa fundit në fondin. Kemi një problem të projektit të të dallave. Kemi ndër rrugë të infrastrukturës të tërë të shumë në pashki. Dhe papin dhe rrugë të gruën për ndërtimin e palatit. Sa gjithë të gruën e shkurë, e? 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 3 javë, janë 100 apartamente të ndara në të bëndë, diska që 64 janë një plusu dhe pjesa tjede janë pasaj një plusu një plusu. A një kam atë të su formë, të dalojë, breket. Dhe si do jetë dhe në fundë. Po kam që në vetë ka vetë gjarë, dhe? Kam një gjarë kjo hana, që? Ka një gjarë, një përse është pjesë të kësaj kontate. Jemi duke parë për të integruar bërë të palatit, për të vendosim gjarën për dhullin. Dhe po që aty me hyrje, pak që filluar atje, ashtu dhe me patullimin dhe lirë me bokseve të shtahakove. Dhe të bërë atë në tyrin për të parë që do dalë e që e mbarua. Dhe që dhe bërë atë në tyrin me patullimin dhe lirëra. Dhe që shikon që të bërë të gërë në që në të të palore të rrugë. Dhe në do të të në të bërë në gjërë në të gjërë në të ka pakët e bokser, që tonë e më shqipë bëni me bita në gjyra. Në në shqipë zërri, që jam në gjyra në gjyra. E dje, dje, po, që tonë e më shqipë bëni. Jo shumë, po, që ketë një lojë. Kombinim në gjyra. Kombinim, e lojë që dhe dhe jetë një apo se... Që pas në gjyra që ka në të shqipë, që në të gjyra që janë natyri. Se edhe duhet një Kaj se, është po rajnë? Po. Tu që mirë, e? Tu që mirë. Vjeni. Tu e zëmë dhe të tjeve?
kanë filluar me stresat e plakave. Ne kanë gjelur vetëm bloku i fundit, që përpunohet me shpresën e shakullit edhe me plakat e betonit, se vazhdojnë pasaj zinxhir procesi muraturës, kalojnë grupet në paralele. A dhe vëmë për makinën në topë? Është munduar që të hyrja shpis ka së cili dhe parkimin e vetë. Në ndaj është në edhe këtë gjerë. Hyrje të... Shumë, perfekt.